Përshëndetje nxënës. Unë jam Hatixhe Mehmeti, mësuese pranë shkollës fillore komunale Kongresi i Manastirit, fshati Llopat, komuna e Kumanovës. Sot në lëndën e gjuhës shqipe do të punojmë njësinë mësimore gjuha si mjet komunikimi. Që në librin tuaj nxënës mund të gjeni në faqen 16. Qëllimet e kësaj ore mësimore janë të shpjegoni kuptimin e komunikimit, të dalloni llojet e komunikimit, të vlerësoni komunikimin e shoqërinë njerëzore. Gjuha si mjet komunikimi. Të rikujtohemi. Gjuha është mjeti më i përsosur dhe më i rëndësishëm që njeriu e përdor për marrëveshje. Njerëzit çdo ditë japin dhe marrin informacione sepse u nevojiten në jetën e tyre të përditshme. Informacionet jepen dhe merren me ndihmën e sinjaleve, por shumica e informacioneve merren me anë të gjuhës. Prandaj, themi se gjuha është mjet për marrëveshje apo komunikim. Komunikimi mes njerëzve më shpesh kryhet me anë të gjuhës dhe ka këtë ecuri. Shikoni këtë skicë nxënës, se si ecën kjo ecuri e komunikimit. Folësi dërgon mesazhin te pranuesi. Dhe kur pranuesi i mesazhit e kthen përgjigjen, atëherë ndërrohen edhe funksionet. Pra pranuesi bëhet dërgues, kurse dërguesi bëhet pranues i mesazhit. Komunikimi realizohet me anë të tingujve, dritave, flamujve, do të thotë me anë të sinjaleve. Për shembull, çfarë tregojnë këto shenja? Nxënës, ju keni parë në për rrugë shenja të trafikut. Unë këtu kam paraqitur disa shenja. Në ilustrimin e parë, ju po e shihni bicikletën. Mirë, po kjo shenjë na tregon se në këtë rrugë ndalohet qarkullimi i bicikletave. Pra kjo shenjë është ndalim trafiku për bicikleta. Në ilustrimin e dytë, kemi vendkalimin për këmbësor. Pra nxënës, ju e dini se kur kemi viza të bardha, kam të drejtë qarkullimi këmbësorët. Dhe ilustrimi i tretë, e kemi një trekëndësh dhe trenin. Kjo ilustrim na tregon se në këtë drejtim të rrugës, diku afër kemi hekurullën. Duhet të kemi kujdes, sepse aty qarkullon treni. Pra, kjo shenjë na tregon rrezik. Pra, duhet të kemi kujdes. Siç po e shihni nxënës, secila shenjë po na tregon diçka. Pra, kemi këtu një lloj komunikimi. Pra, si mjet komunikimi, shërbejnë edhe shumë tregues, sinjale dhe shenja të ndryshme. Të mësojmë. Treguesit janë shenjat që nuk i drejtohen askujt, por që tregojnë diçka. Tregues të tjerë janë edhe gjurmë këmbësh në borë, degët të thyra e të rëna në tokë, valvitje flamush në përshtyllat e rrugëve të qytetit, në hyrje të parkingut, post bloku i ulur, ndërsa në dalje i ngritur. Pra, si të shihet, treguesit janë dukuri të rastit që na njoftojnë për diçka pa i u drejtuar konkretisht dikujt. Vazhdojmë. Sinjalet. Në përuthkryqet e qyteteve, trafiku rregullohet me dritat e semaforëve.
Në ndeshjet sportive, referi me fishkëllimin e bilbilit komunikon me lojtarët. Pra çfarë qenë kanë sinjalet? Pra sinjalet janë shenja të caktuara si pas marveshjes të cilat jepen me tinguj, me drita e tjerë dhe përdoren për të marrë vesh. Të shojmë çfarë janë shenjat. Në mungesë të semaforit, polici i trafikut e rregullon qarkullimin e makinave me lëvizjen e duarve. Ndërkaq, ushtarakët e përshëndetin njëri tjetrin duke ngritur dorën. Shenja komunikimi janë edhe gradat ushtarake, shenjat e veprimeve matematikore, shenjat e komunikacionit, shenjat e garave e tjerë. Pra, shenjat janë gjestet, lëvizjet, figurat, vizatimet e tjerë që përdoren për të na kujtuar diçka. Por mënyra më e përshtatshme dhe më e përsosur për të komunikuar ose për të marrë, për të dhënë informacione është gjuha, e cila prej kohëve më të lashta e ka luajtur rolin kryesor në jetën e njeriut dhe në zhvillimin e mbarë shoqërisë njerëzore. Akti i komunikimit mund të realizohet me gojë apo me anë të folurit dhe kjo quhet gjuha e folur. Me shkrim e kjo quhet gjuha e shkruar. Gjuha e folur realizohet me anë të tingujve, kurse në gjuhën e shkruar përdoren shkronjat. Pra nxënës mbanin mend, akti i komunikimit realizohet me gojë dhe me shkrim. Me gojë quhet gjuha e folur, ndërsa me shkrim gjuha e shkruar. Këtu i kemi disa ilustrime. Të bisedojmë rreth ilustrimeve, çka tregojnë ato. Në ilustrimin e parë kemi semaforin me ngjyrë të kuqe. Pra ju nxënës të gjithë e dini se semafori, kur e ka të ndezur ngjyrën e kuqe, na tregon shenjën ndal. Pra duhet patjetër të ndalemi. Ilustrimi i dytë, edhe këtë e keni të njohur. Në ilustrimin e dytë e kemi të ndezur ngjyrën e verdhë. Ngjyra e verdhë na tregon se duhet të bëhemi gati. Në ilustrimin e tretë e kemi të ndezur ngjyrën e gjelbërt. Ngjyra e gjelbërt tregon se duhet të nisemi. Pra na jep leje qarkullimi. Ilustrimi i radhës. Siç po e shihni, këtu kemi një rrugë të rrëshqitshme. Dhe kjo ilustrim na tregon se duhet të kemi kujdes, sepse para nesh kemi një rrugë të rrëshqitshme. Ilustrimi tjetër, kemi shenjën e stopit, pra kur kemi këtë shenjë duhet pa tjetër të ndalemi. Dhe në fund kemi policin e trafikut, i cili rregullon trafikun. Pra nxënës, siç po e shihni, çdo shenjë është një lloj komunikimi, sepse po na tregon diçka. Për detyrë, do të dilni në natyrë, në rrugë ose diku tjetër, gjeni, vështroni dhe dalloni sinjalet, gjestet, shenjat dhe treguesit. Pastaj mundohen e përfundimet i paraqitni në fletoret e juaja. Ju faleminderit për vëmendjen.